Jemi rikthyer sërish në studio të dashur miq dhe do të flasim tani për një tjetër event të rëndësishëm në teatrin e operës dhe baletit që sigurisht ka patur mundësinë që të rikthehej në skenë, ashtu sikur se gjithmonë ka qenë një ndër mjeshtrat e mëdhenj të baletit dhe të koreografisë shqiptare. Flasim për mjeshtrin e madh Agronalia, i cili kujtohet në 80 vjetorin e lindjes së tij dhe ne kemi kënaqësinë që sot në studio të kemi një ndër kolegët, nxënësit e tij e gjithçka tjetër që sot bëm për ta kujtuar maestron e tyre në formën më të mirë të mundshme, i gjallë si kurse ai është gjithmonë. Në 80 vjetorin e tij, Arjan Sukniqi, së bashku me një grup të tjerë profesionistësh të teatrit të operës dhe baletit, kanë vënë në skenë një shfaqje të jashtëzakonshme për të. Përshëndetje Arjan dhe mirë se vjen. Përshëndetje, mirë se gjera. Është kënaqësi në fakt që të kemi në studio, aq më tepër që ti je në krye të gjithë këtij impenjimi, i cili në thelb ka një dashuri të madhe për dhe një dëshirë për ta bërë pasurimin ashtu siç duhet apo jo. Normalisht edhe pak ditë që do thotë edhe një javë dhe është dita e lindjes. Data 30 apo jo? Data 30, tamam. Dhe ne na duket gjithmonë sepse mënyra se si ajo u larguan nga kjo botë ishte pak, është akoma pak e çuditshme dhe gjithmonë do përbëj, sidomos për brezin ton ose për ato njerëz që ai ka punuar me to, do përbëj gjithmonë një nostalgji, një njerëz të ikur si pashkak, domethënë. Do të thonë që në mendjen tonë gjithmonë kujtojmë ose në mendjen tonë të gjithë ne bashkë, duke qenë dhe prezente se si ai i ndodhi aksidenti, kujtojmë sikur ai iku për t'u kthyer prapë me atë ambulancën që shkoi, me atë optimizmin, me atë kupton se atë formën e papritur. Sikur do vinte prapë, sepse asgjë ishte shumë vitale dhe ishte në kryet punëve dhe vazhdonte punën. Gjithsesi, në këtë 80 vjetor unë jam shumë privilegjuar që drejtoj punën ose koncertin me rastin e këtij përvjetori për të madhin dhe profesorin tonë ose një nga baballarët e baletit shqiptar, zotit Agronalie. Unë kam pas personalisht, unë kam, si thua, nostalgjit, kam ato kujtimet e mia, e kam pas pedagog në akademi dhe si thua ato hapat e para të kujtarit. Jeritur me imazhin e tij gjatë gjithë viteve. Dhe herëherë ne duke pasur të imazh mundohemi të ta kopjojmë, siç bëjnë të tërë, do të thonë që ka një idhull. Është një frymëzim deri diku. Dhe mendoj që këtë rradh kemi bërë diçka. Shiko, e bërë diçka me shumë dashuri. E bërë me një nostalgji shumë të madhe dhe më bën përshtypje një gjë. Natyrisht, ne punojmë në një institucion profesionist i cili ka për detyrë. Paguhemi për baletin, për orkestrën, ku diun ansambli, kështu. Por shikoj një ngritje në këmbë, një mobilizim total, të flas gjithmonë për sektorin e baletit, dhe më vjen mirë. Më vjen mirë sepse koha, çdo njeri e kalon pjesën ke vetë dhe thua se në këtë botë duhet të shërbesh shumë me gjithë mundësirat, sepse edhe kur mos thjesht, diçka një lidhje kështu shumë e pakuptueshme, e pakuptueshme që ti nuk e që as kush nuk e shikon, por që ajo vepron, mund të krijohet edhe ty nesër ditë. Do të thonë është një si thosh një moment ose është një simptom shumë mobilizuese. Por doja të thoja që këto njerëz e kanë marrë me shumë pasion dhe ju dritat e teatrit fiken në orën 11 natës. Do të thonë hapen në orën 9 të darkës, dhe 11 natës njëri pas tjetrit të rishtuar ashtu me zor prezin që të futen në të vi radha që të kaloj, sepse ne kemi konceptuar të tillë çfaqe, ne kemi konceptuar që se s'është një sekret, që do të thonë duke marrë jetën që nga voglia, sepse ai në një mënyrë rastësore ka hyrë këtij profesioni në një kohë ku nuk ekzistonte në Shqipëri. Dhe të merresh me balet në atë kohë kur i ndjeri Agronalia u mor, ishte një kohë balet, që thotë balet. Për kohën kur ndodhe. Po se s'kishte, dhe më thonë, Shqipëria ishte Shqipëria Qingijeve. Kupton? Ky ishte vallëzimi që ndërtoja atë. Kështu që kur erdhi me shumë kuraj shkoi studioj në një nga shkollat më të mira të botës, u kthye dha kontributin si kërcimtar dhe unë nuk e kam arritur sepse nuk është faji im që nuk kisha në atë kohë, nuk kisha lindur. Por nuk e kam arritur, po më vjen shumë i natë se nuk ka as filmin reale, po thon kolegët e tij që ai në atë pjesë që ka qenë, dhe themi në ato parametra trupor, mesatar, kështu, por në momentin që ai kërcente, ai bëhej sigurisht e sigurt kërcente një basketbollist 2 metra i tyre. Shndërroi. Pra. Shndërroi, domethënë krijonte një imazh tjetër, sa njerëz të thonë si ky agron. Kti kërceve mbroma atje, domethënë ka qenë personi që bënte magjinë skenë. Pastaj flasim gjithmonë si krijues, ai është një nga
Ai është një nga 5 të famshëm të baletit shqiptar, po më i vendosur për të krijuar shkollën e parë të baletit në Shqipëri, që sot shkolla kombëtare e koreografisë. Bashkë me Ganimet dhe Ndreshën, se është momenti, tash se ato gjithë ato gjithë bëjnë 80 vjeç. Se janë gjithë një brez që Ganimet dhe Ndreshën, Xhemil Siminxhiun, Petrit Vorpsin, Zoica Haxhën dhe Agronadia janë 5 që e famshme që morën, çdo gjë që morë erdhën me trasta plot nga Ballëshoj Teatër dhe këto trasta dhe këto thesi zbrazën për të mirën dhe për krijimin e baletit. Për krijuar breza pastaj. Dhe sot e kësaj dite është merita këtyre që funksionon dhe larg gjithë do të thonë modestisë të themi, baleti shqiptar është një nga artet më elitare të Shqipërisë. Dhe thot kushdo. Problemi është konfirmuar tash. Problemi është i konfirmuar. Të gjithë teatrat në të gjithë botën, në të gjithë, po them në, po e marr në të gjithë botën, sigurisht në 100 e sa vende ka bota, nuk po them, po kur marr është një tërësi shumë e madhe. Janë solistat parë janë balet që kanë marrë shkollën shqiptare. Në Shqipëri. Japim për shemb, po ju japim një kuriozitet, që dikush mund ta di. Trupa e Athinës nga 14 shift, nga 14 djem që ka, 12 janë shqiptarë. 12 shqiptarë, ja, ne nuk e dinim këtë. 12 janë shqiptarë. Dhe, po, pasaj le të themi që në, të them, në Chicago, përshem është një artin Naska, a i ka, është koreograf shumë i njohur atje, dhe ka shkollën më të madhe në gjithë Illinois, në gjithë Chicago, të baletit. Do më thënë, ati kanë shkuar rusë, ati kanë shkuar rrë, ky ka 4 shkolla dhe më të madhe dhe ka një këshu, një lullëzim absolut, dhe a i ka mbaruar shkollën. Pasaj po le të themi për këto historire dhe tjera në Itali që diskutohet gjithë teatrat kanë shqiptarë apo në Francë apo anë. Dhe janë konfirmuar në mbar botën ta letë shqiptarë të baletit. Dhe këto nuk lindën rastësisht. Këto lindën rastësisht nga puna që bën që e krijuan këto dhe u mbajt deri në momentet e fundit. Un kam qenë drejtori i shkollës së baletit për disa vite. Dhe ai vinte, profesora Groni vinte ashtu, domethënë herë dhe i paqefshëm, por që vinte gjithmonë për dhënësin, si, jo për të mbajtë në atë historinë që shiko se neve po e mbajmë se mos t'jemi ne, po vinte për të qëndruar dhe për të i thënë atyre më të rinjve që hajdeni këtu, mësoni se kjo duhet vazhduar sepse me shumë mund e kemi bërë të gjërë. Dhe ai ka shumë gjëra që e bashkojnë këtë përvjetor për të bërë këtë koncert, ndoshta do ishte më shumë, ndoshta po t'ishte në një moment tjetër kur të ishte stabilizuar këto ndryme dhe këtyre, do ishte menduar më mirë, për hirë të vërtetë, sepse tashmë janë me shumë vënde vakante, po si në institucionin tonë, po si shteti dhe kështu, dhe kuptohet që ne kemi një kulturë që gjithmonë shohim sytë këte nga më, nga di që kemi mësi për të mbaruar në një hapë, se kështu është, kemi ndërtuar, dhe shpesojmë që do shtrodhe, do bëtë gjë. Po unë dohet bëja një ftesë që duhet vinë gjithë sepse do të jetë një mbrëmje shumë poetike, sepse ashtu e donte ai, ishte poezia vetë, ai ndërtonte këngëtaria e tij ishte e gjitha janë mbështetur në poezi. Dhe jemi munduar, domethënë që të shkojmë në linjë dhe në përqimet e tij kudo dhe në gjithë repertorin që kemi zgjedhur, pa futur dhe jo për ta bërë pjesë, sepse gjithsesi ka kontributet që mund të fusin diçka ekstra, një impresion nga vetja, po pa e ngacmuar. Ta lëmë ashtu, siç e donte ai, me gjithë muzën që kishte ai, si në fillim ashtu dhe në mbarim. Domethënë kemi marr fillimin që me fillimet e tij si ka filluar këtë të merret domethënë nga kurioziteti dhe si u bë deri sa erdhi. Por më shumë pra për jetën e tij. Dhe pastaj në fund i kemi bërë një ceremonial, kështu me një nga këngët më të famshme të ditëlindjes që deri vonë janë kënduar, po dhe tashti këndohen po prapë nga këto më të vegjël. Dhe kështu. Dhe kemi vetë natë emocionet forta pra. Unë besoj shumë sepse e di pse. Ju a thash në kryet herës, sepse të gjithë këto balerinat kanë një mobilizim absolut. Dhe mua më vjen shumë mirë që të gjithë mundohen të japin kontributin e tyre dhe ta bashkojnë në një idenë e përgjithshme që ne kemi rënë dakord për atë natë. Dhe do të jetë një udhëtim, besoj, në të gjithë karrierën e maestros. Normalisht, jo udhëtim i piketuar kështu, por ne kemi zgjedhur disa gjëra që shiko, në këtë ideja që u bë kjo shfaqje pavarësisht se unë u dhëj apo kështu, është marr dhe më bash, për shembull, një nga personat më të rëndësishëm, i cili ka punuar tërë jetën me të dhe ka qenë krau i djathtë
është konsultuar, është Albert Jangu, artist i merituar, një nga personalitetet më të mëdha të baletit shqiptar. I harruar, duhet ta them, sepse i harruar, domethënë ai është që në vitin 70 e sa dhe ka bërë rolin e prisit këtë suca e maleve, që njerëzit poshtë të tjerave, në momentin që mbaronte ky rolin, ikshin nga salla sepse aq virtuoz, plus pjesë të tjera pafund që ka bërë. Dhe si që ndodhë në Shqipërinë tonë që ne... Edhe harrohesh për te i sukseseve të mëdha që mund ke shënuar. Dhe kur me ndonë që dikush kolariset dhe shikonë këshu si me dosi gjithë kohët, dhe gjithë më bësh kërës, që mund kërës këtë dosi, se të rjetën e vetë, s'ka bërë asgjë, kë buri që gjithë gjë ka bërë në këtë botë, për baletin, sa e s'mundë më s'pëthem që ka bërë i doshën drale, edhe a i harrohet, të që unë kam dhe kanë gjerë pak nga baletin. Nga këto që dhanë shumë kontributë. Unë jam pak nga të fundit që me në shumë nostalgji për këto histori, dhe jam nga të pak në këto kohë që punojmë, që them që historie së fillon me mua. Në këtë rast, por vazhdo në formën më të mirë të mundshme, apo jo? Se dhe impenjimi ju të gjithë të reviteve, si kurse edhe e the në kryet të shkollës baletit, besoj se është një impenjim maksimal. A shumë të rikë bëhet fjallë për talentet, cilë duhet shfaqin në formën më të mirë të mundshme, apo jo? Absolutisht. Shiko, ne kemi një profesion aq të bukur, po dhe aq fatkeq, sepse ky profesion mbyllet shpejt. Ky profesion në momentin që të leta ka, ky është puna futbolli, ka mosh. Ky është një profesion 35, ja po them dhe 40, ja pastaj fillon zvarritesh. Po ky është një futbollist. A mund të luaj, a mund të jetë i suksesshëm Messi? Mendoni vetë në moshën 40 vjeç, Beckenbauer, ja, e la 30 vjeç, e la atë dhe ngeli sot yll, kupton? Se ti mund të kërcesh edhe 70 vjeç. Po do zvarritesh, do të mëshirojnë njerëzit, po do thonë. Më mirë të mbetesh në shijen e mëparshme të suksesit sesa ta zbehesh atë me kohën. Unë kam një rast, por shumë është një rast që unë kam dëgjuar nga këto se po kalim nga kështu, po. Jo, kërkoj ndërmimin brenda baletit. Është këtë radhë mora me sportin, është një mik që unë kam shumë mikë edhe kam për zemër, një Skënder Hyka, ju nuk e di nëse keni informacion, kjo ka qënë i brezitartë kërë u kryu Tirana atere me Lymadhën, edhe ka qënë një nga lojtarët që më të mirë të tjerë. Dhe kjo e lamë futbolin në kulmin e vetë, dhe dhëmë 27 vjeshtë, e lamë si bombë gjithë tifozat e Tiranë, që kjo bënde gola, kur dit dhe kjo Tiranë, si shtregojnë, do, wow, bu dhe gjdo gjë, kush po ka gjithë, trondit e toka, dhe kjo e lamë 27 vjeshtë, por, sot është 75 vjeshtë, a i, kër e shikon, ka njerëzit, moshatarët e tja, një nostalgjit të jash zakonqme, a i duke siguro, gjithmon i kujton njerëzit, siguro a i ato, kër bëri golin e fundit. Dhe më dhe një zgjuarësi absolut e profesional, sepse ne jemi të destinuar në këtë histori, ne du të alëm shpetë, nuk mundë, dhe pjesa tjetër duhet t'i e lirojnë dhe pjesa, arti, skena, doj qik. Duan të rinë, do të thua. Kurime dhe fizik. Ta që ti, dhe, pasaj ne kemi dhe më të keqen, se në momentin që fillon në Arleta Kati në këto profesion, e bëjmë të qinjë, bëjmë penges, tu ke sharë, dhe në zhë, se të kati, se banon do me vete dhe fillon dhe shkargon këtë tjerë. Me gjitha të Arjan, besoj që edhe brezi ri balerinve dhe solisteve që ofë në teatr, ata të cilët kanë djekur shkollë në baletit, apo edhe akademinë arteve në degët e koreografisë të tjera, besoj kanë një talent të tjerë zakonshëm, dhe këtë janë unifikuar në mesajnë që do të përcilat në përmjet shfaqës për koreografi. Ashtë absolut dhe që ne kemi një shkollë shumë të mirë balet, dhe kushdo që studion atje, pa vazhdesh me oscilacionet, se që janë gjithë gjëra, por ne vazhdojmë të mbajmë një traditë shumë të mirë të shkollës së vallëzimit të Shqipërisë. Dhe ky brezeri, por unë prandaj, ju po të shikoni në krimtarinë time dhe të gërmoni pak, unë gjithmonë, për protagonistët, gjithmonë i kam të rinjë, dhe nuk është historia që unë dashurohem me një personazhe dhe gjithmonë unë duhet të vazhdoj, gjithmonë qdo herë. Stimulon të rinjë, problemi është për stimulim. Ta provojnë, sepse fundit, kjo është rëndësishme. Ti mund t'i e shumë i mirë, sepse ka një dërinjë që veçot ti veçan si tjetër, sa kjo profesion. Në momentin që ti në salë mund të bësh historia që të çuditësh dynjan, kur vjen në skenë, ti nuk komportohesh, nuk arrin dot tek publiku. Dhe kjo ndodh me shumë njerëz. Ti mund të jesh shumë virtuoz në sallë, po emocionet, po nuk di një reagim, nuk e di domethënë një reagim që vetë organizmi në kontakt me në momentin e parë. Nuk bëhet kimime me publikun. Me publikun. Kjo është historia. Dhe kështu që bëhet ky seleksion dhe ti krijon mundësi të gjitha. Po kjo natë do të jetë nata e trinjve,
edhe më të vjetrave sigurisht. Po, do të ketë vend për të gjithë. Do ketë vend sigurisht. Është një ndërthurje me sa diun e baletit klasik dhe edhe me ansamblin, ëh, që ka pasur. Jo, ansambli e bëri brëm. Ka qenë ansambli e bëri brëm. Ansambli sepse nuk mundesh të dosh për zgjidhje. Ishte në një ditë. Ishte edhe shumë krimtari. Ansambli e bëri brëm, domethënë profesora Groni ka pasur një kontribut goxhat të madh edhe në vallën në folklorin shqiptar dhe mbrëm u përmblodhën pjesët më të mira të valleve, domethënë të vallëzimit folklorik popullor, domethënë, po që gjithmonë të vendosur në ansamblin e shtetit. Ishte natë shumë e bukur, njerëzit u entuziazmuan, u krijua një hilaritet shumë i mirë dhe domethënë na kanë tash topi kanë ngelur në fushën e baletit sektorit tonë. Që ne mendojmë që ato e vun topin ke penaltia, ne do bëjmë golin. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Kur do të jetë? Tamam, është me datën 28, në orën 7, në sallën e koncerteve në Atrin Operës së Baletit. Do të zgjat në kohë? Unë më besoj, do të zgjat si kohë zgjat një orë 20 minuta. Shiko, është munduar të një histori mase, një histori mase sepse pa fund ai, por nëse ti do marrësh gjithë repertorin e maestros, ti mund të shkoj 4 orë, 5 orë, 10 orë, 15 orë, nuk e di pa fund. Po ne morëm ato gjëra më të menduam që janë më të mira, edhe me mundësitë reale që ne kemi që të realizojmë më të mira. Sa balerinë do të jenë, cilë do të performojnë ato? Gjithë trupa e baletit, pa përjashtim. Edhe nga shkolla e baletit sigurisht ka kontribut edhe atje që do të jenë më të veçlit e kështu. Domethënë, një sektor i tërë zhuar në këmbë për të përkujtuar me shumë dashuri një nga baballarët e baletit shqiptar. Dhe për treguar se ja, se si fryma që pati vite më parë vazhdon të reflektohet në aftësinë e këtyre fëmijëve talentuar. Dhe për treguar edhe një herë tjetër që kushdo që merret me këtë profesion duhet të jetë krenar, sepse është një nga profesionet më elitare që edhe në diktaturë kur kërcen dhe ansambli shtetit në për Dijon, në për andej tunde valet shqiptare e tundën gjën. Kupton? Po pavarësisht se dalin historira tash edhe kush të marri lulet edhe ku më përpara. Po faktikisht nëse jemi në pjesën tonë që mund të mburemi diçka vetëm me vallëzimin tonë. Kudo, edhe këtë keni të sigurt, ne po e provojmë me të gjitha gjërat, bëjmë sport, bëjmë këtë, shkojmë me vallëzimin shqiptar, ku do ne nuk dajmë me çmim. O pa, po do të pa dhe me çmim po. Është vërtet, është kompromis. Është jashtë kompromis. Tash hajde më thon, sikon unë ne mund të themi çdo lloj gjëje, po kjo është fakti. Jo, vërtet dhe gjithmonë citohet fakti që baleti në Shqipëri është një nga më të fortët për të realizuar profesionistë të vërtet, cilët na bëjnë të krenohemi në fundit në botë. Po ne duhet të krenohemi, po ç'është kjo? Po çdo thot, krenohemi ne vetëm zhurmë dhe gjithmonë ato që krenohemi ne sikon oj harrojmë ose i dëm kështu si më janë ose nuk i vlerësojmë, dhe është kjo studim madhe. Prandaj unë me shumë forcë e kam marrë këtë rradhë, sepse dhe baleti duhet vendosi vetë për baletin, jo gjithmonë më muzika vendosi dhe për baletin, po ç'është kjo? Kupton? Baleti për baletin, muzika vendosi për pjesën e vet, dhe me shumë forcë, sepse gjithë jetën gjithmonë është bërë një padrejtësi shumë e madhe, jo se do të zgjidhet kjo histori me një nuk e dihet kur lakohet mund të ketë tonin, por thjesht që duhet që ne jemi të gjithë në këmbë për ta mbrojtur baletin dhe për ta çuar aty në ato vlera. Dhe natyrisht që kur përmend një vlerë të madhe të baletit, një ndër baballarët siç e përmendi Dariani, baleti dhe arti flasin më mirë se sa të gjithë fjalët e mundshme që ne mund të bëjmë. Megjithatë, unë të falenderoj shumë që ti ishe me ne në studio dhe shumë suksese për shfaqjen. Unë ju falenderoj dhe unë do doja që ju të ishit aty sepse jeni një nga pjesa kontribuese e lançimit të këtij programi. Dhe hajdeni se do kaloni një mbrëmje shumë bukur dhe me të dashurit tuaj, më tavër sepse do dini shumë bukur. Ta keni sigurt që mbrapa kur dilni do kërkoni vetëm verë dhe një qetësi afër. Pra do relaksoheni dhe do shihoni plotësisht të gjitha emocionet që do të jenë mbi skenë edhe për publikun i cili nuk duhet mungojë në këtë mbrëmje të rëndësishme. Ne nuk do ta mbyllim këtu kujtimin për të madhin maestro Nagrunalie, sepse kemi përgatitur një insert që në fund të kësaj bisede do të donim për të gjithë brezat e rinj, brezat të cilët edhe shpeshherë hasën edhe thonë që po kush ka qenë Nagrunalie, ne sjellim këtë materiali dhe me falënderimit për Arianin, kështu që mbetemi tek inserti.